Jacqueline. Shut up. Ale, ce șcalău e săt? At confonă ne die. Es bre, Chucky. At confonă ne. Acum un țin mă sir șpeș. Iară cum fie. Vezi, iară cum fie că vei gom cu ei. O cru. Shumë jam e lumtur njerëz, shumë, mester lumtur. O, shëqer, shëqer se je e lumtur, shëqer. Faleminderit. Lovë jam më karatu, faleminderit. A, vesh të këmë thonë, dje, a të këmë thonë? Unë e, që, shkune, hajtë në lëmë në fitu se këmë aratu. Hajde, lëmë në fitu. Gute, gute. Hajtë në, please, unë jam, please. Unë jam, please. Na pa punë me një një tjetërin së në ratë, së në ratë, në asë komentet. Unë vesh dohet me po zabë, a gëdu që se sabër. Vesh sabër dohet me po sabër. Sabër. Gëtë, gëtë, lule, lule, orel, asë kim. Arëmë. Gjimo. Unë e sot asë një komend negativ si kom lidzu. A je po më rrasë në duke. Po, se ti qka o do, se ti qka. A shkru një bret dikush në i sen? Jo. Di qysh unë e nakësham para se me fletën qujnë vitë zemra. E di qysh bëna më rrasë unë. Edhe unë e di qka o do. Je, falim dirit. Jam ragunit Vincent. Gjone e... Po shumë, po që kajtë zemra jimit e... O, dëqysh, malësore, o, ti je motra maj molja. Ka pjetër motre, vesh ti t'ka. O pla kërëm pashan unë e kërëm qënë që të zemë këta se din sa emocionu se jam unë. Edo unë, qëta shë njëse me to? Zërëzisht e kam... Nashta... Zdi. Mësfal. Jo, nota por që ma kanë bo që shtë krejt zemra, kërë jam dojtë për lojtë që akum njës me kajt. Unë shpesh kajt, që shtë bëj? Unë se rëzisht se zdi. Dhe qyshe, ajden ka në hertë më nganë që se në ajden, dashni ajden, e ta në t'jepin këta fond e këta këtu mrena dashni, o kryp. Po, valat, pëtë në shëj që dhe qysh arë krejmi. Pëtë në shëj që në tela. A ki motër flakra, po që, që ku i fa motër? Tina, falimderit. Unë ashtë në komendë, si jam të lidzu vesh zemra. O, qështo, kur të mbojnë, qështo, bëna nervës, kare e se, më ngujnë komendë. Qa mi zemra qështo, me... O, beser, falimderit. Big kirurgi, era! Kinga jeni, krejt. Hajde, hajde, ta marrë të... Hajde! Oj, Murit, hajde! Soda, faleminderit. Në Morita është une. Për që të shkel ma si këm qitë me Homer, për që ata orde të... Bësi bosa, ku je? Rinta, faleminderit. 1 milion noj, ka faleminderit shumë, krejtve. Më respekt, 1 milion. Une, kome ne eksa dire besa ma gjurë. Se? Me është nesër mëj me flejtë të ditër. Edhe dronin të komishti me nejtë të notën, që... A, me vene, unës me në nejtë shumë... Se? Rune të në një... Se, smuj, se... Pa ndirë, tejtë? Ta ne pëndëm krytë. Po ka? Po, pëndëm kohë.
Theje mishi mëte. O, veç. A të një mështy të anë jëmë. Më rëtë dhe i pashku me ta. Ok. Ku janë? Ma ti qanë. Dë. Ata në shaj këtë kongen. Për në dhe në koka.